nuk surprizuan dhe ashtu si që kishin lajmëruar në mbledhje në 19 qërëshorit, e cila dështoj për shkak të korumit, edhe në atë të katër ditve më vonë, këshili bashkja kishkodrës nuk i kaloj të gjitha pikat e rendit të ditës. Dy nga shtatë për i tyre morën votat mes të cilave edhe 6% indimës ekonomike, dërsa u rëzua falja taksave e tarifave vendore e kërkuar nga kërë bashkja ke ademi për muajt e pandemisë si dhe bugjeti viti 2020 dhe programi bugjetora fatmesën 2020-2022. Gjithashtu, u shty miratimi vlerës maksimalet e subvencioneve të qiraz dhe të nivellit të saj mesatar në tregun e lirë, regulori administrimi dhe mirëmbajtjës e banesave sociale me qira pranë qëndrës komunitare nëmër 6, si dhe lista për fundimtare pronave të paluajq me shtetrore në njësin anajmalit që kërkohen për transferim në pronësi të bashkis. Arsueja muskalimit të 5 pikave u shpjegua bazuar në regulore në kshilit nga kryetarja Brisela Kadia si pas regulore së kshilit bashkjak, nenit 27, të projekt aktet e paracitura nga bashkia, pika 5. e Kshili pranon shqyrtimin e këtyre qështjeve apo projekt vendimeve, vetëm nësa ato paracitën dhe prezentohen nga krytari bashkis. Në të kundërt, shqyrtimi i qështjeve apo i projekt vendimeve shtyhet për mladhjen tjetër. Kshili shqyrton qështjet e mësipërme në mledhje në arshme të regull dhe pa pranin e kryetarit dhe në këtë rast, projekt propozimi mbrohet nga ekzekutivi për katës i hierarkis më të lartë. Por mledhje u para prisi për syrin e keq nga një incident që shkaktoj të qeshura në salë. Zavëndësimi një kshiltari bashkjak në rallet e socialdemokratve u bëdu duke ledzuar formulen dhe emrat e kshiltarve të kshilit të vjetër. Në dame një me ti gjashti, mori në shqyrtim uh, përsimin e vakantë së mandatit të antarit të këshirit bashkjak shkodër, kryuar në listën emërore të partisa agrare ambientaliste. Nga shqyrtimi dokumentacionit rezultantë se me në vendim nëmëri 18 datë 18.4.2019, këshirit bashkjak shkodër ka miratuar deklarimin e përfundimit para afatit të mandatit të këshildarit bashkjak Zotit Gjovalin Troja. Ky vendim i është njëftuar këqëzës, me shkresën numër 11103, protokoll datë 7.6.2019, Komisioni Qëndorës Zjedheve, uh, ka njëftuar kështin bashkja shkodër për vazhdimin e procedura për dhënë e mandatit të zonjës Klaudia Molla. Ju kërkojmë djesë për... Në fund ka dia, pasi pa që asë një këshiltar nuk kërkoj fjallën për diskutimet të dhira, i dha një përgjigje në gërë kryuar me faljen e taksave e tarifave vendore që ka kërkuar vetë bashkja shkoder. Ky projekt vendimi është paracitor këshilit bashkjak dhe këshilit bashkjak e ka këthyër me sugjerimet e ti për tu reflektuar në projekt vendimin e ri që do të duhet në asil të bashkja shkoder. Bashkja shkoder nuk në ka sjell, pra në këshilit bashkjak një projekt vendim të ndryshuar për kundrazin në ka siel një përgjigje se si ka bërë ndarjen edhe pse ka bërë atë diferencim të taksave. Me datën 15 i gjashti 2020, unë i kam kërkuar me shkrej zyrtare, kretare së bashkis, të nësiel projekt vendimin për lecirat fiskale të ndryshuar, në mënyrë që ta shqyrtojmë në mladhjen e kshilit bashkjak, të ndryshuar me sugjerime që ne kemi bërë në lidhje me këtë projekt vendim. Deri më sot, ky projekt vendim nuk ka ardh në këto kushte. Ne i japim afat administratës së Bashkisë Shkodër që deri më ditën e premte, në orën 5, na sjell projekt vendimin e ndryshuar. Në të kundërt, nëse deri ditën e premte ne nuk do kemi një projekt vendim të lehtësirave fiskale të ndryshuar, do të jetë Këshilli Bashkiak ai që do të dalë me projekt vendimin e vet në lidhje me këto lehtësira fiskale. Por vetë bashkia ju përgjish duke së sharuar se ka trajtuar kërkesat e kshilit bashkijakish përgjishur me dy shkresa që mbajnë datat 8 dhe 16 maj, kjo lidru me projekt vendimin për taksat në përjullën e pandemis. Prandaj nuk ka arësirë për ultimatume, mjafton t'i ledzojnë shkresat në përgjishet kërkesës e kshilit, thot në së sharimin e pushtetit vendor.